Artist profesionist prej 35 vitesh në Shqipëri dhe në Amerikë dhe Gjermani. Atëherë, arsyeja përse jemi këtu, do ta fillojmë nga një diçka se thonë po t'iki ky kush do të vinë. Ky do të iki me çdo kusht. Pra ky është i ikur dhe mbaruar. E para, e dyta. Sot kemi dy lajme shumë të tmerrshme për Shqipërinë. Departamenti Amerikan i Shtetit paralajmëron Shqipërinë se ky i ka dhënë Sorosit, ky krye hajvani këto, se krye sharlatani, si që quajnë unë, apo elita Tiranës mundot ta quaj si të shuar. Ky i ka dhënë fondacionit Soros në krye të qeverisë shqiptare për 13 vites, kujdes, ky është një lajm shumë i kopshëm për Shqipërinë. 55 miliard dollar i ka kaluar, jo 1 miliard, jo milion, 55 miliard dollar i ka kaluar shoqatës së Sorosit dhe të gjitha falangave të tjera ndërkombëtare. Dhe dyta, ky është jo vetëm një tur, po ky është një shkatrim i ekonomisë shqiptare. Është një shkatrim me përmasa shumë të mëdha dhe për 50 vite që vinë. Imagjinoni 55 miliard dollar është një shumë marramendëse. E dyta, komuniteti evropian lajmëron sot, nuk e jep as edhe një media në Shqipëri. Keni parë artistët këtu që janë të fshehur të gjithë, dhe intelektualet. Dhe unë i themi intelektuale dhe këta janë artistë që lëpim kockat e partisë pushtet, është një turp dhe ju pa i thire, ata nuk vinë tu sepse kanë turp, se i përshty njerëzit. E dyta, Komiteti Europian paralajmëron sot, ka një bjedhje shumë të madhe me rreth 50 milion dollar në rrugën Tiran, Rinas, Durrës. Duhet të përfundonte me 70 milion dollar i ka dhënë Komuniteti Europian dhe duhet të përfundonte kjo rrugë në vitin 2024. Komuniteti Europian ka hapur departamentin për ekstra për lidhjet e fondeve të Komunitetit Europian, sepse ky ka dhënë, ky personi këtu, dhe 50 milion euro ekstra, të cilat janë bjellë dhe nuk ka. Ju e dini se nuk ka një trenin e shpejt të cilat janë dhënë të para, janë gjithë kjo fondi. Dhe e treta, sot si artist kuptoj që do të them dhe një fjalë, Akademi e Muzeu Kombëtar është i mbyllur. E keni parë, është i mbyllur. Galeria Kombëtare është i mbyllur. S'ka galeri. Ky banditi këtu, i cili i baj thirrjes fakut përveç shumë aferave të zgjallë dhe kallëzimet penale që janë bërë vazhdimisht, ky zotëria këtu ka hapur një galeri që quhet Kot, e dini ju. Dhe këtu bajnë njerëzit dhe artistët pa të përshtirë dhe marrë me kena, do t'ja u themi dhe këtë fjalë, se nuk është fjalë turpse, që bajnë që kanë lidhje me këtë zotëri këtu. Dhe po të shikoni dhe të gjithë përbërjen e qeverisë të tij, cile ka një qeveri hajdute. Pra kudo që hapim ne të ndosim dorën dikun, ky është i mbytur në krim dhe në vjedhje. Dhe në të gjithë botën, dhe ajo që mua kam dëshirë që t'ju them, unë para 5 vitesh kam bërë një libër që quhet I Qytetin e Sorredit. Dhe Kopili Tiranës. Kopili Tiranës sot ndodhet në Turp, ju e dini shumë mirë, për kaq fjalë. Po ish kryetari i bashkisë si volle me 5 të. Lali Vjeri, të shumë. Tashi, ne nuk do të kemi frikë dhe ky shesh nuk do të lëshohet në asnjë një formë në asnjë mënyrë. Sepse, ju e kuptoni, nuk është një luftë e thjeshtë siç e mendojnë shumë. Që do rrim këtu dhe ky do iki. Kjo është si puna gomarit. Gomari, si i themun krye hajvani apo krye sharlatani, çfarë bën gomari? Gomari rrin vend, kur e ka parën e rand, ky ka parën e korrupsionit e ka shumë të madhe. Dhe ju kuptoni, ky nuk largohet me dëshirë, për dy arsye. Sepse mafia e ka në dorë këtë njeri. Mafia nuk e lën të largohet, sepse ka firmosur vetëm tek Albanian File, e din gjithë arkitektët. Sot ne nuk do të flasim tash me recitime edhe me dëshira dhe shpresa. To shumë mirë që na mbështesin, por do të jemi realist.
Në Albanin Files, ky zotria Noc Roku që ka shujt të zotria, që qënë vete Noc Roku, ky zotria, nuk po t'i them zotria se ky njeri ju këtu, ky krye hajduti që se ka njohë në herë historia, ky e ka shtë me gjithë Samar. Samarin e ka, Samari korupcionit është me miliarda dolar të cilë t'i ka bata me Shqipëris. Vetëm në Albanin Files, imaginoni janë 527 projekte, të cilët do rrinë do shtynë për 50 vjetë.